6 gola ka prodhuar ndeshja Superligës së futbollit U-21, Vllaznia, Polonia. 4 nga 6 golat kanë shkuar në rrjetën e portës fjerake a Polonia dhe 2 në atë të Vllaznisë, duke bërë që rezultati në mbytje të minutës së 90 të ishte 4-2 në favor të Vllaznisë. Në fakt ndeshja luetur pas ditën e së martës në stadiumin e Reshit Rusi nuk ka nisur as pak mirë nga skuadra kuqe blu, e cila shumë shpejt është ndëshkuar me 2 gola të shpejtë nga skuadra mike, ndërkohë që në të dytën kanë ardhur 4 golat kuqe blu. Ishte një ndeshje e luftuar. Firi siç dihet ka një përbërje një ekip që luftojnë. Pjesa parë na vunën te poshtë, por pjesën e dytë ndryshuan krejt gjonat, folën për ne. Pjesa parë ishte mu harru, pjesën e dytë 3-1 në shajta da gjona, foli na qaj kërtnel dhe pjesën e dytë jive me besim që do të këthim. Për Vllaznin U-21, në këndeshe kanë luetur edhe disa futbolist nga skuadra parë, me së cilve edhe braziliani Bruno Gomes shëshënoi 3 gola. Kjo është falë djemve si punojnë fort. Duhet falendëruar gjithë ekipit parë si vinë luajnë me ne, na hapin besimin, eksperiencën që kanë, por profesor Boshi duhet falendëruar shumë për punën që bën përditë me ne si në klubin kor. Duke folur për vete, kapiteni Muliu thotë se pas mungesës së gjatë për arsye dëmtimi, por rikthehet në formën më të mirë sportive. Si skuqtohet ajo punë, atë kam kanë, por për dëmtimin kur riktheva këtu me marr veten deri në tash tashojmë se s'kan punë deri në verë, si ta marr veten 100%. Dom se në javët më parshme pozita e Vllaznisë U-21 nuk ishin komode në tabelën e klasifikimit me pikët e grumbulluar në fazën e dytë, skuadra drejtuar nga Ergi Borshi përfshihet në 4 më të mirat e kampionatit.